duhet falenderoj njëkohësisht vendimin që më dhanë të gjitha strukturat, të gjitha shërbimet nga reparti Shqiponia dhe deri tek qendra punëtare që ishte Qikxhapu dhe çadër për të ndërmendur. Ju falenderoj shumë. Ju falenderoj. Ju jam borxhi. Dhe konsiston në reagimin e strukturave shtetërore dhe gjithë shoqërisë të institucione publike si që është Universiteti Epoka, privat po publik në aspektin e reagimit, pra gjithë strukturë për të reaguar nga dëmtimi i armëve të dëmtimit masë. Në njërë të veçantë, falenderoj Universitetin Epoka për bashkëpunim të shkëlqyer me emergjenca civile në kuadrin e një marrëveshje që kemi ne për bashkëpunim midis emergjencave civile dhe Universitetit Epoka. Në njërë të veçantë, profesorën, pedagogën e nderuar, Miriam Ndini, që na ka mbështetur, na ka ndihmuar me këtë studim të studentëve që jo vetëm kanë luajtur realisht të dëmtuarit nga incidenti, por edhe kanë vepruar në të gjitha hapat e shërbimit. Emergjencave që na zgjodhën pikërisht ne për të zhvilluar të ushtrim, dhe unë uroj që këto situata të ngjelen në kuadrin e shërbimit, mos ndodhemi asnjëherë në situata reale. I would like to thank you for inviting us. Doja të ju falenderoja për që më ftuat. For the preparation for the exercise, I know it's a lot of work. Për përgatitjet për ushtrimin, e di që është punë shumë e madhe. Thank you all for your nice work, very good cooperation, lots of energy. Faleminderit për punën tuaj të shkëlqyer, për bashkëpunimin e mirë dhe për energjinë që dhatë. I hope to see you someday again. Do shpresoj që t'ju takoj përsëri në ditën e ardhshme. Thank you. Fundim të stërvitjes, dhe qënë se rëntusi të stërvitjes, po e them kështu, pa modestia mu, ju fanderoj edhe ju unë nga të gjithë strukturat, pa përjashtim për bashkëpunimin dhe kooperimin që patëm të stërvitje, dhe nuk dua të zgjatë më, falenderit shumë të gjithve, drejtuesit e gjithë njësive, kësa dhe leksioneve do bëjmë poshtë, do bëjmë konkluzionet përfundimtare për stërvitje. Ju lutem dhe faleminderit për gjithë bashkëpunimin dhe kooperimin.